un angazhojmë të rrisim kontributin e drejt për drejt nga turizmi në ekonomin ton nga 8 në 10%. Angazhojmë të dyfishojmë kontributin në punësim nga rritja turizmit në ekonomi nga 40.000 në 80.000 vende pune. Kjo do të ndryshoj ekonomin ton. Do t'ju jap njerëzve punë, dinjitoze dhe shpresë. Angazhojmë të dyfishojmë kapacitetet akomoduese, duke hapur kështu dyert për më shumë turistë. E për pasoj, do të kemi më shumë vende të reja pune. Angazhojmë të punoj për të rritur kozgjatjen e sezonit turistik përmes diversifikimit të ofertave turistike, bregdetare, malore, rurale, kulturore. Kështu ne do të dyfishojmë kohën e qëndrimit të turistëve të huaj në vendin tonë. Do të japim atyre më shumë arsye stimuluese për ta vizituar Shqipërinë. Si rjedhoj këtyre masave, qeveria re angazhohet të rrisë numrin e turistëve të huaj me 15% në vit.